Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit, të nderuar teleshikues, vëllezër dhe ju motra, dashamirës dhe të tjerë. Ju urojmë mirëseardhjen në këtë podcast të ri, të cilin e kemi titulluar Refleksione. E lusë Allahun e madhëruar që të gjeni në këto minuta që ne do të shpenzojmë ato përgjigje dhe ato shqetësime që rrallë herë dëgjohen apo kuptohen drejt. Do të shpresojmë dhe do të përpiqemi që në këto minuta me lejen e Zotit të trajtojmë tema të cilat janë sa bashkohore, herës edhe delikate, për të cilat njerëzit duhen dhe e shohim se është e nevojshme të marrin atë informacionin e duhur, pra as të cënguar dhe as të baltosur. Sot me lejen e Allahut do ta fillojmë këtë podcast dhe këtë nisëm me një të ftuar të veçantë, me hoxhën vëllain dhe kolegun tim Justinian Topulli, të cilit i uroj mirëseardhjen. Mirësevgjetë, selam aleikum. I nderuar vëlla, koleg, sot ç'është e drejta, duam të flasim lirshëm për një temë që shpesh herë edhe abuzohet, shpesh herë edhe nuk kuptohet drejt. Duhet thënë edhe duhet pranuar që abuzimi ke kjo temë është i dyanshëm, i dyskajshëm. Edhe nga jo muslimanët, po edhe nga vetë muslimanët. Sot duam të trajtojmë temën e mëshirës. Si e shikon Islami mëshirën? Jo vetëm thjesht mëshirën si indicje apo si çështje e cilë e brendshme, por në të gjitha situatat, sepse po themi muslimanit nuk kanë qenë vetëm të dobët, kanë qenë edhe pushtetar të mëdhenj, edhe zotërues të hapësirave shumë të gjëra dhe të mëdha. Pra, duam të trajtojmë mëshirën si koncept, kur njeriu është i dobët dhe kur njeriu është i fortë. Ç'është mëshira në vetveten e saj? Shpresojmë që t'i japim, kemi hartuar disa pyetje dhe shpresojmë që nëpërmjet bashkëbisedimit së bashku të japim një panoramë të qartë dhe të plot rreth mëshirës në aspektin, pra në konceptin e mëshirës në Islam. Doja të nisja në fakt mëshirën në Islam. Shumë njerëz mendojnë se mëshira ka të bëjë vetëm thjesht me faljen, me butësinë, pra me tolerancën, pa marrë parasysh se a vendosen në të drejtësia apo jo. Si e koncepton Islami realisht mëshirën? Faleminderit për ftesën dhe për emisionin. Koncepti i mëshirës në Islam nis me vetë krijuesin. Vetë krijuesi ynë është i gjithë mëshirshëm. Kurani nis me Bismillahirrahmanirrahim, pra me ajo që njihet, po themi, formula hyrëse e çdo sure të Kuranit, pra 114 sure, por përveç një sure, megjithatë Bismillahirrahmanirrahim përmendet 114 herë në Kuran, që përfshin dy nga emrat më madhështor të Allahut xhaleshanu, që është Ar-Rahmanur-Rahim, që kanë lidhje pikërisht me mëshirën. Dhe krijuesi në vetvete është ai burimi i mëshirës. Dhe Kurani e potencon dhe thekson mëshirën me 10 herë. Ndoshta është një nga cilësitë më të përmendura në Kur'an të Allahut xhaleshanu, cilësia e mëshirës. Shpeshherë në Kur'an shumë prej ajeteve të Kur'anit mbyllen me fjalë të tilla se Gafur Rahim, Rahim, Rahim. Shpeshherë pa Allahu është i mëshirshëm, është falës, është i butë, është i mëshirshëm, është ai i cili i ka krijuar njerëzit dhe i ka furnizuar ato pikërisht për shkak të mëshirës së tij. Dhe kjo lloj mëshire, si Allahu xhaleshanu i trajton krijesat e tij, kërkon edhe nga krijesat e tij që të trajtojnë njëri tjetrin. Kemi një hadith profetik i cili thot Rahimun yarhamur rahman, arhamu man fil ardi yarhamu man fis sama, thot të mëshirshmi, thot i mëshiron i gjithë mëshirshmi. Pra njerëzit e mëshirshëm i mëshiron ai i gjithë mëshirshëm. Do thotë që njerëzit që mëshirojnë edhe mëshirohen. Thotë mëshirojnë ata në tokë që të mëshiroj ai që është në qiell. Po ashtu vetë dërgimi i profetëve të Zotit, pra vetë misioni profetik është mëshirë. Madje në veçanti profeti ynë i cili është profeti i mëshirës,
Një nga emrat e Muhamedit alayhis salam është dhe profeti i mëshirës, apo një nga cilësitë e tij. Allah thotë në Kur'an: "O marsalnake ila rahmatan lil alamin", nuk të kemi dërguar ty vetëm se mëshirë për botët. Do thotë që Islami në tërësinë e tij është një mëshirë. Mëshirë e cila përfshin të gjitha krijesat e Zotit, njerëzit në radhë të parë, por mëshira në Islam përfshin madje edhe krijesa të cilët nuk kanë në përgjithësi, për shembull si kafshët. Islami arrin tek mëshira kur flet edhe për mënyrën se si duhet ti ta therrësh një kafshë. Profeti alayhis salam na ka këshilluar që kafsha të therret në mënyrë aq të mirë dhe aq të butë, në mënyrë që therrja e tij të jetë një therrje mëshirshme, edhe pse në vetvete akti i therrjes është një akt i dhunshëm, i marrë si jetës si një jetë i gjallë, por ajo nuk duhet bëhet në mënyrën sa më të mirë, në mënyrë që kafsha të vuajë më pak. Edhe kjo për shkak sepse Allahu xhashanuhu e ka shkruar apo e ka obliguar qenien njerëzore që të sillet me mëshirë krahasi të tjerëve. Dhe të parë që meritojnë mëshirën e Zotit janë pikërisht njerëzit. Pra, nga gjithë kjo hyrje, Zoti shpëbleft, dëgjuesit dhe shikuesit kuptojnë se mëshira është një nga cilësitë dhe atributet madhështore të Zotit të lartësuar, me të cilat ka ftuar, urdhëruar dhe robërit e tij. Pra, Zoti i Madh, si kurse e dinë edhe ti, kur para se të krijonte krijesat, shkroi në librin e ruajtur, mëshira ime mbi zotëron, mbi dënimin tim. Por një pyetje mund të vijë, vetvetiu, dikush mund thotë, po a mund të realizohet mëshira pa drejtësinë? Pra, a mund të realizohet drejtësia kur ka dhe mëshirë? Sepse këto balanca, si ti kuptojmë këto balancën e mëshirës me drejtësinë? Duke nisur pikërisht nga haditi që përmendet, ku profeti alayhis salam thotë që Allahu xhashanuhu pra e ka bërë obligimin vetë, si ka bërë obligimin vetë që të jetë i mëshirshëm me krijesat, sepse dhe mëshira e tij e mbizotron ose te kalon zemrimin e tij. Do të thotë që faktikisht do thotë që Allahu xhashanuhu nuk ka vetëm mëshirë, por ka dhe ndëshkim. Dhe që të ketë edhe mëshirë dhe ndëshkim do të thotë që ka drejtësi. Kështu që mëshira në Islam është orientuar përmes drejtësisë. Por drejtësi për aq sa nuk cënohet, mëshira është për aq sa nuk cënohet drejtësia. Për aq sa nuk cënohet dëshira. Pra ka mëshirë aty ku mëshira sjell përparim, aty ku mëshira sjell zhvillim, aty ku mëshira sjell mirëkuptim, ku mëshira sjell ndryshim të njeriut, sjell falje. Po në momentin kur mëshira cënon viktimën dhe bëhet objekt apo shkak për padrejtësi, sigurisht që këtu ka ndëshkim. Pra mëshira në Islam nuk e tekalon, nuk e cënon drejtësinë. Pra nuk quhet mëshira ajo që suporton kriminalin, bëhet edhe më kriminal. Sepse mëshira në disa raste mund të kthehet në sebeb apo në shkak që zullumqari apo kriminali të zhytet edhe më tepër në krimin e tij apo në padrejtësinë e tij. Pra ideja është këtu që ndërmjet ndëshkimit edhe mëshirës, Allahu xhashanuhu preferon mëshirën dhe jep përparësi mëshirës për aq sa kjo mëshirë nuk cënon kufit e tij të drejtësisë dhe nuk i hyn në hak viktimës, atij të cilës është pa drejt, dhe kjo mëshirë nuk sjell pasoja më tepër negative. Pra, mëshira në vetvete është diçka e cila duhet të japi pasoja pozitive. Sepse vetë tillë është, por në momente nëse kjo mëshirë e pakufishme, pra kjo është dobësi, faktikisht. Dhe është, po themi, naivitet. Allahu xhashanuhu është i urtë, është i gjithdituri dhe është i drejtë, kështu që mëshira në Islam ka kufi për aq sa nuk cënohet e drejta. Pra e çon vetvetiu njeriu në një skllavërim dhe robërim. Patjetër. Megjithatë, doja të kalonim pak, kjo është ajo që trajtuam deri tani është rreth mëshirës në përgjithësi, doja të kalonim në një terren pak më të sikletshëm, që herës trajtohet me siklet apo nuk trajtohet fare. Sepse të flasësh për mëshirë ndaj jetimit, ndaj të nevojtarit, ndaj atij që është bërë zullum, pra është më se e prekshme, ka kuptim. Por që është rrallë herë flitet për mëshirën konflikt. Pra, momentin kur ka një konflikt, kur ka një përballje, kur ka takim midis dy
personave, dy fuqive apo dy ushtrive, a kanë edhe në këtë mes? A ka mëshirë kur ka konflikt? Sigurisht që ka mëshirë. Konflikti është para Islami nuk e romantizon jetën njerëzore dhe di që ashtu siç ka njerëz të drejtë, të mirë, të butë, ashtu ka dhe njerëz negative dhe të këqij të cilët janë agresor. Pra njerëz zullumqtar dhe këta jeta e kësaj bote e tillë është. Dhe këta njerëz nuk mund të ndalen, nuk mund të përballesh me të ata vetëm me forcë dhe nganjëherë lufta është e domosdoshme, është e pashmangshme. Tash mund të ketë mëshirë në luftë, sigurisht që mund të ketë mëshirë në luftë, duke pasur parasysh edhe ata që tham pak më parë drejtsinë. Si mund të jetë mëshirë në luftë? Ashtu siç ka konturuar shariati islam apo siç janë përmendur nga profeti alayhis salam që së pari herë lufta në islam nuk është diçka e pëlqyer. Pra nuk është diçka e pëlqyer. Allah thotë në Kur'an që është obliguar lufta juve, por ju nuk e pëlqeni ato thotë, por mund të qelloni që diçka që nuk e pëlqeni thotë, por ajo mund të jetë e mirë. Mund të jetë e mirë. Po ashtu ajeti tjetër që i lejohet lufta muslimanëve është kur Allahu xhanu që ju është lejuar atyre të cilët ju është bërë padrejtësi që të luftojnë. Pra lufta lidhet pikërisht me padrejtësinë. Me ndaljen e padrejtësisë apo me frenimin e saj dhe edhe me vendosjen e drejtësisë. Kështu që lufta ndaj armikut dhe ndaj hasmit apo ndaj kundërshtarit është e kufizuar vetëm ndaj agresorit. Do të thotë që ti nuk mund të vrasësh popullin e agresorit që është popull civil, pra i pafajshëm. Duke përfshirë këtu gratë, fëmijët, pleqt, morgjit dhe çdo njeri i cili është civil dhe nuk përzihet në luftë. Këto janë profeci, porosi profetike të drejtë për drejtë, të cilat përfshin edhe në ligjin islam në shariat. Madje mëshira në islam në gjatë luftës është që ti nuk lejohet as të bën atë që quhet në terminologjinë islame mutla, pra me coptimi apo shëmtimi apo përshëndimi i trupit të vdekurit kundërshtarit. I kufomës ose i kufomës, pra dëmtimi i kufomës mbasi ajo ka vdekur. Pra dhuna është në bazë proporcionale, në bazë duke referuar vetëm agresorit dhe armikut, i cili është ai i cili po themi ne ka dhunuar dhe kësaj dhune dhe kësaj forcës të përgjigjesh me të njëjtën forcë, por pa te kaluar kufit. Pra Allahu xhashanu thotë në Kur'an që kur ju luftoni në rrugt të Allahut, luftoni në rrugt të Allahut ata të cilët ju kanë luftuar, ju thotë wala ta'tadu, dhe mos e kaloni kufit. Sepse Allahu xhashanu nuk i do ata të cilët e kalojnë kufirin. Pra mëshira konceptohet në islam gjatë luftës sepse çfarë ndodh? Gjatë luftës njeriu e kap emocione, e kap euforia, adrenalina siç përdoren këtë fjalën sot. Apo edhe elementi hakmarrjes. Dhe të gjitha këto të bën të kalosh normat, pra të bësh reprezalje, masakra e të tjera, pra të vrasje për të nevojshmës, Islami ndalon këto. Ashtu siç edhe i trajton robërit e luftës krejt ndryshe nga siç kanë trajtuar të tjerë përpara. Pra i trajton ata me mëshirë, edhe i trajtojnë ata si njerëz në fundit. Shpeshherë ne tashmë jemi mësuar që të shohim skena që ku fe islame përpiqen njerëz të caktuar që të paraqesin si një fe ku ka vetëm shpatë që kullon gjak edhe është e ngritur mbi krerët e njerëzve. Dhe normalisht nuk e kanë konceptin dhe as e kanë idenë se si ka reflektuar mëshira tek muslimanët. Pra siç e thatë edhe ju, që shpesh herë lufta nuk vjen vetëm si një mundësi për të arritur mëshira për njerëzit, pra sepse gjithmonë lufta ka gjakderdhje dhe sidomos kur bëhet një luftë e padrejtë ndaj një populli apo ndaj një vendi të caktuar ku muslimani ka për detyrë të ruajë të shenjtën, jetën, pasurinë e të gjithë pjesëtarëve. Por si është sjellur Islami, se normalisht muslimanët nuk kanë, jo vetëm kanë humbur, por edhe kanë fituar betejë. Ka patur në këto betejë edhe robër luftre. Si është sjell Islami apo muslimanët, ose si e ka trajtuar Islami si koncept çështjen e robërve të luftës? Spari njëherë robët e luftës janë njerëz si gjithë të tjerët. Dhe është interesant se Allahu në Kur'an kur përmend betejën me mushrikët apo idhujtarët,
Nëse ju ndjeni dhimbje, thotë edhe ata ndjejnë dhimbje, pavarësisht se ju shpresoni tek Allahu ata që nuk e shpresojnë. Pse e përmend Zoti këtu? Është për të nxjerrë një element shumë të rëndësishëm. Do thotë që edhe kundërshtari dhe armiku yt është njeriu si puna jote. Pra, ashtu siç ndjen dhimbje ti, është ndjen dhimbje tjetër. Pse është e rëndësishme kjo? Sepse shpesh herë në luftra palët kundërshtare e dehumanizojnë, e çnjerëzojnë me fjalë kundërshtarin. A thua se ai nuk është njeri dhe nuk ndjen dhimbje? Jo, pavarësisht idealit tënd më të lartë apo po themi në fakti që ai është zullumqar, të dy jeni njerëz dhe ndjeni dhimbje ashtu siç ndjen çdo njeri. Islami robërit e luftës, ne kemi shembull me profetin robërit e Bedrit. Për shembull, ishte betejë e parë që ndodhi mes muslimanëve edhe mushrikëve Quraysh dhe imagjino tash mbas 13 vjet persekutimi, mohimi deri dhe vrasje apo edhe marrjes pasurisë, të cilët ata e kishin shkaktuar profeti alayhis salam dhe shokëve të tij, dhe kur profeti alayhis salam fitoi betejën e Bedrit, robërit e Bedrit i trajtuan me butësi. Aq trajtuan butësi sa as nuk i rahu, as nuk i vraju, as nuk masakroi ata, madje një pjesën e tyre i liroi me shpagim, ose ata që nuk kishin mundësi të shpagonin, i liroi duke, nëse ishin njerëz të arsimor që mund të mësonin fëmijëve të muslimanëve, të mësonin shkrim e lexim. Po kështu kur profeti alayhis salam çliroi Mekën, praktikisht gjithë Mekasit ishin robër të lufte. Sepse ai hyri pavarësisht se hyrin pa luftë, ata dorëzuan pa luftë dhe profeti alayhis salam i dha lirinë e tyre. Po ashtu edhe në betejën e Hunenit shumë prej fisëve i liroi pasin dhe shpagimi. Me mira vet i liroi ata. Përveç kësaj ne kemi ajetin e Kuranit ku Allahu xhashanu na flet për bamirësinë dhe ndër ata që përmend për bamirësinë ushqimin thot miskini, jetim wa asira. Thot kur ne thot i ushqim, pra bëjmë bamirësi ndaj njerëzve që janë të mirë, janë jetim, janë të varfër dhe janë robër lufte. La nut'imukum illa liwajhillah. Nuk i ushqejmë jo vetëm pse për hir të Allahut. Do të thotë që edhe bamirësia ndaj robit është si bamirësi ndaj çdo kujt tjetër. Ndërkohë që robi i luftës mund të jetë çfarëdo. Pra patjetër sigurisht që nuk është në këtë rast nuk është besimtar. Kështu që robi i luftës në Islam nuk torturohet, nuk vritet me përjashtimin nëse ai ka kryer krim, pa jepet dënim për të, dhe trajtohet si çdo njeri, si njeri në fundit. Pra nuk darohet, nuk demonizohet. Është për të ardhur keq, sepse do normalisht që herës dhe jo pak herë hidhet balt mbi Islamin dhe historinë islame, sidomos për çështjen që Islami, këto kanë ardhur normalisht nga orientalistë, të cilët kanë qenë, mund të thuaj që kanë qenë dashakeq, edhe për ta bërë Islamin si një fe gogol, në mënyrë që njerëzit mos hynin në të masivisht, jo se ata kanë përcjell tek njerëzit të vërtetë dhe të drejtën. Ndaj dhe ky duhet të jetë një lloj refleksioni që njerëzit duhet lexojnë, mos ta lënë mendin e tyre si një dras të zezë ku çdo kush shkruan atë që ai mendon dhe e percepton. Njeriu nuk duhet të jetë peng i të tjerëve, duhet të jetë peng i asaj që ai lexon, logjikon vet. Dhe fatkeqësisht duke i shtuar asaj që ti the, më kujtohet një ngjarje, për shembull Thumame ka qenë një nga krerët e fisit të Yemame. Dërgoi profeti alayhis salam, do ishin fise që ishin konflikt me pejgamberin, dërgoi një çet luftarake. Profeti e zuan rob. E mbajtën 3 ditë në xhamin. Pra profeti Muhammed alayhis salatu wassalam as nuk e ofendoi, as nuk e shau, as nuk i bëri. Vetëm i thoshte. E la në një nga shtyllat e xhamisë enkas për të parë, sepse shpesh njerëzit dëgjojnë për muslimanë që janë Google, kanë të, për ta përjetuar, për ta jetuar vetë çfarë janë muslimanë në fundit. Si jetojnë, si sillen, si bashkëbisedojnë, si është falja, sepse edhe mënyrën se si ne adhurojmë Zotin, njerëzit përpiqen që ta keq interpretojnë. Njerëzit nikohen nga sjellja. Edhe në fund fare i thotë, Thumame, çfarë mendon? Tha, Muhammed, nëse liron, nëse vret një njeri që fisi ti do kërkoj gjak. Por nëse liron një njeri që është falendërues dhe mirënjohës. Profeti 3 ditë e la. Pastaj i tha, shko Thumam. Kjo çfarë bëri?
Thumamja nuk shkoi shumë larg. Gjeti një pellg ujë atje sepse e kuptoi. Mori gusur, pra bëri atë larin edhe shprehu musliman po. Shahadeti u bë musliman. Pra kjo është historia e vërtet islame. Sepse njerëzit mendojnë, shohin disa pasazhe, disa ngjarje, disa dhe është rëndësishme që tregohet që jo vetëm kjo është historia e islamit, po ky është modeli që duhet ndjekur. Sepse njerëzit gabimtar dhe fakti që në historinë islame ka pasur raste, sigurisht që më fal, sepse në fundit edhe muslimanët janë njerëz të tillë dhe të cilët edhe kanë gabuar dhe nuk janë sjellë në këtë mënyrë, po kjo nuk mund të karakterizohet apo nuk mund të vishet Islamit si normativ edhe si fe. Dhe ajo që ne po flasim këtu është pikërisht ky aspekt. Sepse ka njerëz që kanë gabuar dhe kanë tejkaluar dhe nuk kanë zbatuar mësimet islame në këtë drejtim, sigurisht. Ka njerëz që kanë tejkaluar dhe mund të jenë treguar të dhunshëm, brutal, jo të mëshirshëm, duke mos ndjekur mësimet islame. Sigurisht kjo nuk i shfaqson ata fakti që janë musliman dhe nuk e vesh gjithashtu islamin me këtë lloj gabime apo fajet që ai ka bërë në këtë drejtim. Gjëja e bukur është që Islami fton vetë muslimanin për të qenë një njeri korrekt sepse armiku predispozohet. Armiku është trellojsh, një armiku i padukshëm që është shejtani, lufta e vazhdueshme me vezveset që bën njeriu, shejtanit, luftën e brendshme që e josh e fton bëj gjëra të cilat nuk janë korrekte dhe nuk janë. Ne kemi madje në këtë rast mund të përmend kemi një rast në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Khalid ibn Walidi keq interpretoi një veprim të një fisi të cilët po hynin në Islam, por nuk dinin si të shpreheshin dhe ishin në luftë me ta dhe i vrau gabimisht ata. Dhe kur një pjesë sahabëve u tërhoqën, me fjalë sepse e kupton dhe pati një lloj debati dhe kur shkuan ke profeti alayhis salam dhe ja shpjeguan situatën si ishte, profeti alayhis salam u distancuan nga veprimi i Khalidit dhe jo vetëm kaq, po i shpagoi një mnjë të gjithë ata që ishin vrarë në mënyrë të gabuar për treguar që Islami, pra se profeti në këtë rast përfaqësonte Islamin, nuk kishte të bënte me një veprim të tillë, edhe pse ai që kishte kryer ishte një nga sahabët më nderuar, të cilën profeti alayhis salam e ka quajtur si shpata e Zotit apo shpata e Allahut. Do të thotë që Islami nuk e legjitimon dhe as nuk e shëntron gabimin dhe në momentin që ndodh ai distancohet prej tij qoftë edhe nga njerëzit më të afërt. Siç është në ky rast. Ose rast tjetër, për shembull, profeti alayhis salam në një betejë të ndodhur normalisht si sot. Betejat kanë patur edhe atëherë, pra jo çdo betejë, çdo përplasje ishte ball për ball, pra kishte me shigjeta, me harqe, me të kësaj natyre. Dhe tek ata të cilët kishin rënë në luftë nga armiqt në kampin armikut, profeti alayhis salam pa një grua të vrarë. Dhe thanë, nuk duhej që kjo grua të po sepse kjo nuk mund të ishte aftë luftonte. Pra, sepse profeti, siç e thatë edhe ju, profeti alayhis salam ka ndaluar që të luftohet çdo kush i cili nuk merr pjesë dhe nuk nxit apo nuk ka hise në luftën apo përballjen kundër muslimanëve. Tham që muslimanët erdhi një moment lavdie. Ushtri, shteti islam, shokët e profetit Muhammed alayhis salam filluan një zgjerim. Si e demonstruan ata mëshirën me këta popull të ri, me njerëzit në të cilët ata luftuan ose u përballën. Pa diskutim që sahabët e profetit alayhis salam ata ishin shokët më të mirë të tij dhe njerëzit më të mirë në kohën e profetit. Dhe rastin e përmendëm, sigurisht që ata nuk ishin pagabushëm, por duke qenë se ata ishin në gjuhën e profetit, ata u munduan të ndiqnin hap pas hap profetit alayhis salam. Ebu Bekri jepte të njëjtën këshill si shepte profetit. Kur i niste ato ekspeditat apo ushtrit, i thoshte që mos vrisni gra, mos vrisni fëmijë, mos vrisni pleq, mos vrisni murgjë, mos vrisni njerëz të cilët janë përkushtuar Zotit lejen ata në besimin e tyre. Madje Ebu Bekri thoshte as mos prisni pemë, as mos dëmtoni kafsh. Pra edhe këto, sepse edhe këto i ka ndaluar Islami. Pra nëse s'ka nevojë, pse të dëmtohen pemët, bimësia apo kafshat nuk kanë arsye pse të ndalohen. Madje tregohet në një rast kur një nga ekspeditet e ushtrisë muslimane kthehen në një luftë me bizantinët apo romakët, siç njihen ndryshe, dhe i sjellin kokën e njëri prej komandantëve të romakëve dhe profeti edhe Ebu Bekri tha çfarë është kjo, thotë. Ky nuk është veprim që e bëjmë ne, thotë. Ky është shembull i persëve dhe i romakëve, mos bëni të tilla veprime sepse ne nuk i kemi shembull ata.
Pra i ndaloj ata, pra ka pas raste edhe gabime që bëheshin tillë. Po ashtu kemi rastin e Umrit që edhe pse ishte njëri, po themi ne, diku i ashpër dhe i fortë, kupton, por ai u tregua i but, për shembull në momentin kur muslimanët u futën në Quds, në Jeruzalem, pra në Sham apo në Palestinë, ata nuk pranuan që t'i dorëzojnë qytetin vetëm se të parit të tyre, Umerit. Dhe Umeri u desh që të vinte nga Medinja dhe të vendoste aty dhe vendosi atë që quhen po themin e marrëveshja umeriane, nëse mund ta quajmë në këtë mënyrë. Pakti i parë midis muslimanëve dhe ishte e pa precedent në historinë njerëzore, sepse ai u garantoi atyre jetën, pasurinë, objektet e kultit, adhurimin, ndenjën dhe çdo gjë, pra u garantoi aty që nuk kishte shembull në histori atë, saqë edhe ata vetë u habitën nga kjo. Kundër sigurisht një pagesë e cila është taks e mbrojtjes, quhet edhe gjizja, është taksa e sigurisë. Taksa e sigurisë. Ashtu siç muslimanët kanë detyrim për shkak të shkojnë në luftë, kanë detyrim zakatin, çdo qytetar ka detyrim ndaj, pra janë në shtetas të shtetit islam dhe Umeri dha këtë, apo shembulli rasti që tregohet që është shumë i njohur, rasti po them edhe pse nuk ishin në luftë, rasti i djalit Amr ibn Asit, i cili sillet keq me një Kipt, pra një egjiptian i cili nuk ishte musliman dhe nga që luajti me të në garë diçka e tillë dhe ai nuk fitoi muslimani dhe ai u rrah apo e përçmoi atë, e goditi. Dhe kjo sjellë bëri që vet djali apo dhe i jatit të tij të shkojnë dhe të ankohen ke Umri. Dhe Umri vendosi ndërsim mes tyre dhe i tha Amrit që si mund t'i robërosh njerëzit ndërkohë që nëna i ka lindur të lirë. Pra, ti nuk mund të sillesh si paria e vendit, po të sillesh kundrejt njerëzve të cilët i kanë në shtetas të duke i përçmuar ata, po të sillesh jo si njëri privilegjuar, por si njëri që ti ke përgjegjësi dhe i ke amanet. Si gjithë të tjerët, pavarësisht përgjegjësisë që ti ke ndaj tyre. Dhe do je i barabartë me ta, pra nuk mund të përçmosh ata pavarësisht ata nuk janë musliman. Pra, shembuj të tillë ka mjaft, po tregoj shumë kohën për shembull edhe më pas, në kohën e tabinëve të ngjashme se si muslimanët janë sjellur me mëshirë me territoret ku ata janë zgjeruar dhe janë futur. Shiko, po mos kishin qenë muslimanët në përgjithësi të mëshirshëm me popujt të cilët ata u përhapën, nuk do të ishte përhapur Islami kaq shpejt. Me fjalë, nuk ka precedent në historinë njerëzore që brenda një shekulli që nga ardha e Profetit alayhis salam një fe të përhapet apo po themi ne sundimi një fe dhe bashkë me këtë dhe përhapje një hapësirë të tillë aq të madhe duke përfshirë gadishullin arabik, duke përfshirë Afrikën veriore apo zonën e Mesopotamisë apo Irakut që njihet sot e më gjerë. Pra në një kohë shumë të shkurtër pati një përhapje mjaft të madhe të Islamit. Kjo pikërisht sepse Islami nuk u përhap përmes asaj që thonë përmes shpatës, sepse në Islam nuk ka detyrim në fe. Me fjalë, edhe pse muslimanët morën në kontroll këto vende, pra e marrën në sundim, ata nuk i detyruan jo muslimanët të konvertoheshin me dhunë. La ikraha fi din, thotë Zoti në Kur'an, pra nuk ka imponim, nuk ka detyrim, nuk ka dhunë fe. Kështu që njerëzit janë të lirë të besojnë ose mos besojnë, pavarësisht se kujt shteti apo perandoria i përkasin. Pra, në Islam do thotë që nuk ka vrasje thjesht për argëtim, siç shohim sot. Nuk ka vrasje për vrasje. U don ka shpërthime masive, dërgojnë foto selfie që shikoj çfarë po bëjnë. Është e rëndësishme për shumë të sqarojmë këtu për shumë Sheikh Islam Ibn Taymija apo Ibn Kaimi kanë Ibn Taymija ka një libër Mukhtasar fi Qaidat Qitalul Kufar, pra një rregull i përgjithshëm ose një libër i përmbledhur, rregull i përgjithshëm arsyeja që pse luftohen kufarët, pra qafirët. A luftohen qafirët dhe vriten ata për shkak se janë mosbesues, janë mohues, nuk janë musliman për shkak se ata nuk pranojnë Islamin? Jo. Apo janë kërcënim? Jo. Ai thotë që arsyeja pse luftojnë qafirët është khirabe, pra arsyeja e agresionit. Po. Fakti që ata kanë agresion, pra dhunojnë për këtë arsye ata, sepse po mos ishte ashtu, nuk do të Allahu xhashan nuk të urdhëronte për marrëveshje me mushrikët.
siç përmendet në surën Tobe. Nuk do të urdhëronte për marrëveshje me të krishterët edhe ehli kitabit. Pra të gjitha këto apo siç e përmendëm pak më parë me fjalë që njeh të drejtë këtyre jo pakicave, po themi, ose të tjerë që nuk janë muslimane, atëherë nuk do të kishte arsye që të përmendeshin të gjithë këto dhe praktika profetike do të ishte aty që do të vriteshin njerëz vetëm për shkak se nuk besojnë në Islam, ndërkohë që jo. Madje historia siç e dini edhe ju ka treguar që shpesh herë muslimanët ftoheshin nga banorët ose popujt e këtyre vendeve, të cilët kishin jetuar gjithmonë të shtypur dhe nën tutelen e dhimbjes, shpatës, agresionit, ndërkohë që shikonin vendet që kishin përbri afër tyre se si ato filluan të lulëzonin, të jetonin në një liri që ata as nuk e kishin ndërruar. Po, është padimadje proverbiale thënia e patriarkut Konstantinopojës, i cili thoshte më mirë preferoi thoshte çallmën apo turbanin turk, thoshte se të ëndrrën e latinëve apo të papës, për shkak se ata edhe pse ishin të krishterë shpeshherë trajtoheshin veten më keq me njëri tjetrin, pra më dhunshëm se sa mund të trajtoheshin. Mjafton se çfarë i bën Hagia Sophias, se si të trajtonin ata, si mund të trajtonin turqit musliman, pavarësisht se turqit musliman janë në një epokë shumë më të vonshme, në fjalë nga epoka e sahabave apo epoka e parë e Islamit. Hoxh, shpesh herë ato keq kuptimet vijnë pasi një pjesë edhe kur lexojnë Kur'anin. Apo dëgjojnë njerëz si puna jonë që flasin edhe për Islamin, por që nuk janë pjesë e saj, dhe flasin edhe gjëra herë pa dashje, nuk i kanë kuptuar drejt, por herë edhe qëllimisht për ta baltosur, tham, Islamin. Njerëzit lexojnë në Kur'an sure apo ajete ku kanë përmbajtje lufte, për shembull vritini ato idhujtarët kudo që t'i gjeni. A urdhëron Islami pra vrasjen e jo muslimanëve kështu në mënyrë kaq flagrante? Po kjo është e rëndësishme sepse këto janë disa nga ajetet të cilët i sjellin shpesh herë njerëzit të cilët duan të tregojnë që Islami është fe e dhunshme, fe e luftës. Nga gjithë kjo që ne tham, kushdo që sjell këtë ajet, minimalisht duhet ulet dhe të meditoj që a është ky ajet kontradikt me Islamin, apo ky ajet është një kontekst caktuar. Dhe nëse ne shikojmë ajetin, apo që njihet ndryshe si dhe ajeti shpatës, do të shikojmë që ky është ajeti 5 i surës Tobe. Dhe Allahu xhaleshanu e nis këtë sure pa bismillah. Duke qenë se pikërisht ka këto një nga arsyet thon dietarët për shkak se ka pikërisht po themi ne ashpërsi, tonët të ashpra këto. Megjithatë surja nis për të treguar se si muslimanët duhet të sillen në luftë me kundërshtarët e tyre. Pra kemi të bëjmë një kontekst tekstual që është surja për cilën flet, ajo ajeti për cilën ju përmendët, dhe një kontekst historik për cilën ka zbritur kjo sure dhe këto ajete. Çfarë ndodhte? Muslimanët ishin në luftë me Kureshët dhe me aleatët e tyre në atë kohë. Dhe Allahu xhaleshonu pikërisht u flet pikërisht ajetet më parë flasim për marrëveshje. Flasim për armpushimin. Dhe u thot që ju çojeni armpushimin apo marrëveshjen atyre të cilët e kanë mbajtur atë dhe nuk e kanë cënuar atë dhe nuk kanë qenë agresorë të tyre deri në fund derisa ata ta përmbushin. Por thot ata që nuk kanë përmbushur luftoni me ta kudo që t'i gjeni. Pra bëhet fjalë për një grup të caktuar, idhujtarësh me të cilët ata ishin në luftë, pra ishin në gjendje lufte. Në momentin që je në luftë me kundërshtarin, çfarë mund të bësh vetëm se të vritesh me të sa, si gjë tjetër nuk ka. Por më tepër që ajeti më pas, ajeti 6, Allahu thotë në Kur'an që nëse në një prej mushrikimve, pra prej idhujtarëve thotë, kërkon të dëgjoj. Kërkon strahim, kërkon mbrojtje, thotë, ti jepi atë, thotë, derisa i dëgjoj fjalën e Allahut dhe pastaj thotë jepi lirit, vazhdoj rrugën e tij. Kështu që ajetet flasin për një kontekst të caktuar, për një situatë lufte mes besimtarëve muslimanë dhe profetit alayhis salam dhe shokëve të tij, pra dhe Medinës dhe Kureshëve. Dhe aleatëve të tyre, të cilët profeti ishte në luftë të drejtpërdrejtë me ta. Dhe ata kishin shkelur, një pjesë e tyre kishin shkelur marrëveshjen, sepse vetë ajetet thonë Kur'an që me ata të cilët nuk kanë shkelur marrëveshjen dhe nuk e kanë cënuar, ju respektoni marrëveshjen e tyre deri në fund. Ndërkohë që me këta që kanë shkelur dhe kanë cënuar atë, pra janë treguar agresor,
vrituni me ta apo luftoni me ta. Pastaj ajetet e Kuranit nuk mund të marrin të shkëputura nga ajetet e tjera të Kuranit. Pra ne kemi ajetet të cilët i përmenda në fillim të kësaj bisede që luftojnë ata të cilët ju luftojnë juve, apo Allahu që nuk e do te kalimin e dhunës apo masakrën apo genocidin. Me fjalë, termi që përdori sot është genocid, me fjalë. Islami nuk e njeh genocidin. Me fjalë çdo thot genocid, sipas përkufizimit që japin, po themi këto organizata ndërkombëtare është shfarosja për luftimi i një grupimi njerëzish që kanë një identitet saktuar etnik, racor apo fetar. Dhe nuk është me rëndësi numri se sa vriten, por qëllimi i shfarosjes së këtij grupi kolektiv, për shkak të identitetit kolektiv që ka. Në Islam nuk ka të tilla gjëra. Kështu që nuk kemi një urdhër për zhdukjen e atyre mushrikëve të idhujtarëve, pra atyre që nuk janë musliman, por kemi një urdhër në një kontekst të caktuar, në një kontekst lufte, për të luftuar dhe për përballur me armiqt. Pra ky është kuptimi i ajetës, i cili bëhet i qartë jo vetëm nga historia që dihet, po nga vetë ajetet e Kuranit të cilët e kundërshtojnë këtë. Kështu që ti nuk mund të marrësh një ajet ta shkëputësh nga konteksti, është një lloj si ajo që ne përdorim shpesh xhallarët uelun lil musallin, pra mirë ata të cilët falen. Kështu më thon mirë, ndërkohë që Allahu dhuron, po vazhdo ajetin tjetër. Po, i cili plotson që thotë për ata të cilët janë në namaz të falës tyran pa kujtesshëm apo janë besoj që në po të njëjtën frymë është edhe ajeti tjetër që keq kuptohet ose edhe disa ajete ndërto ku thot Zoti në surën Tobe, ku thot luftojeni ata që nuk besojnë Allahun, për atyre që është dhënë libri, derisa të japin xhizjen për atë taksën e ruetjes dhe kujt. Apo ajeti tjetër për shembull ku thot luftojeni ata që të mos ketë fitne, para mos ketë kaos, mos ketë probleme. Lufta të në dy këto ajete. Separa lufta në Islam nuk është një iniciativë individuale. Për iniciativë individuale, pra jo çdo individ për luftë dhe mori. Ky është një vendim i cili merret nga institucioni shtetëror, pra nga shteti. Dhe në kushte të caktuara, po themin e politike, me fjalë historike, të cilët mund të ndodhen njerëzit. Dhe pikërisht urdhri për këtu ka pikërisht për të bërë për këtë çështje. Pra në njerëzit të cilët janë konflikt me ju, nuk keni marrëdhënie me ta, dhe situata historike e doj që ju të luftoni me ta, atëherë ju luftoni me ta. Dhe vetë fjala ajeti tjetër që përmendet ku thotë që të mos ketë fitne. Ç'më thon fitne këtë rast? Fitne është pikërisht agresioni. Pikërisht është fakti që ti pengon përhapjen e fesë islamit, apo fakti që ti vret, fakti që ti masakron dhe përgjigjesh me dhunë. Kjo është ajo të cilën fitne. Pra bëhet fjalë për një rast konkret dhe një situatë konkrete në të cilën ndodheshin muslimanë në atë kohë, dhe urdhërimi është që të luftohet me këta në mënyrë që kjo palë kundërshtare, qofshin këta prej ehli kitabit, qofshin këta prej idhujtarëve, të mos ishin më problematik agresor ndaj islamit dhe muslimanëve, qoftë kjo për të cënuar ata në jetën dhe në pronën e tyre, po qoftë kjo edhe për të penguar ata në përhapjen e davetit. Pra, ajeti është shumë specifik në një kontekst krejt të caktuar dhe nuk bëhet fjalë për islamizim me dhunë. Pa për t'i vrarë ata për të pranuar faktin që siç thuhet që feja ose Islami është përhapur. Siç e përmendëm edhe pak më parë. Pra nga gjithë ky bisedë e këndshme mund të themi që Islami, pra ose balanca e mëshirës në Islam nuk është as pacifizëm naiv, por nuk është as, domethënë si ta themi ne, një dhunë e shfrenuar. Ose vrasje ose masakra. Thjesht për argëtim ndodhi një incident, ne duhet të shuajmë të gjithë njerëzit, të gjithë banorët e një vendi siç ndodh sot. Islami është forcë e kontrolluar me ligj. Forcë e cila synon të vendos drejtsinë e Zotit para sa është e mundur në këtë botë. Pra nuk kërkojmë idealizëm apo utopizëm. Dhe Islami përgjigjet jetës reale të njerëzit. Pra, po them natyrshmërisë së njeriu. Dhe nuk jetojmë në një botë idilike apo romantike apo ku diun
utopike ku njerëzit janë pacifist, do të ishte shumë mirë që të ishin njerëz pacifist, mos kishte nevojë fare për lufta, po jo që nuk është e tillë dhe pacifizmi po themi ne siç janë këto fetë lindore, budizmi apo diçka të ngjashme nuk është realist, pra nuk është njerëzore, është e njerëzore, por Islami as nuk është dhunë e skajshme e cila synon gjenocidin dhe shfarosjen e tjetrit, por është mëshirë mbi radh parë, pra dominon mëshira e cila shoqërohet, siç e thamë edhe në fillim të bisedës, me drejtësi. Pra në fundit Islami edhe luftën e shikon në kontekstin e të natyrshmës njerëzore. Pra luftohet lufta në Islam nuk është qëllimi në vetvete. Nuk është qëllimi në vetvete. Prandaj dhe në Islam nuk ekziston termi luftë e shenjtë. Lufta nuk është e shenjtë. Po. Sepse ka vrasje, ka derdhë gjak, është e dhunshme. Ajo që ekziston në Islam shpeshherë përkthehet një terminologji që nuk është islame përshtatet me fjalën xhihad. Fjala xhihad në vetvete që është termi më i keq kuptuar apo i keq përdorur shpeshherë sot, do thotë përpjekje. Dhe në konceptin islam përpjekja nuk është vetëm me armë. Po. Kital. Por është edhe me fjalë. Është edhe me pasuri. Pra është edhe me vepra të mira. Vetëm më mirë. Kështu që koncepti i xhihadit në Islam është shumë më i gjerë se sa thjesht lufta me armë. Po sigurisht që edhe lufta me armë përfshihet, dhe termi Islam është xhihad fi sabilillah, pra luftë ose përpjekje në rrugt të Allahut. Profeti alayhis salam para një betejë kur doli para shokëve të tij i tha që mos e dëshironi takimin me armikun. Kërkoni nga Allahu xhashanu të jap shëndet, të jap paqe, të jap selamet. A kupton? Pse sepse kjo nuk është fakti që i thot profeti do thotë që kjo është pjesë e normativës islame. Është e vështirë për natyrën e njeriut. Do jetën. Ka njerëz që janë të hetur për gjak dhe për luftë. Ka në historinë njerëzore ka pasur shumë të tillë, si nga lindja si nga perëndimi, ka pasur njerëz që luftën e kanë pasur pjesë të jetës së tyre ose pjesë të normalitetit të tyre dhe ishin të prirur gjithkohon për luftë. Pra ka pasur. Kështu që profeti nëse këtë thotë mos e dëshironi thotë takimin me armikun, pra mos e dëshironi luftën. Por nëse gjendeni përballë armikut, dini thotë se xheneti është në hijen e shpatave. Do thotë që nëse muslimani është detyruar të luftojë, të përballet me luftën, do të qëndroni, do ta di se lufta vërtet është e rëndë, por shpërblimi për të thotë është i madh sepse është një sakrificë ekstremisht e madhe. Pra fakti që njeriu sakrifikon edhe jetën e tij në luftë, do thotë që është sakrificë e madhe. Por kjo nuk bëhet për diçka se lufta është e shenjtë, apo se po themi ne është pasion i muslimanëve lufta apo derdhja e gjakut, jo, përkundërsi, por është diçka mund të jetë e keqe, është vërtet në vetvete lufta është e keqe, por është diçka e keqe të cila shpeshherë është domosdoshme për të sjellë një të mirë më të madhe dhe është e nevojshme, e cila nuk mund të shmanget. Atëherë mund të bëjmë një pyetje? Mund të themi që koncepti i luftës në Islam është vetëm thjesht koncept luftë parandaluese apo edhe luftë vetë mbrojtje, apo njëra nga këto të dyja? Apo mund të jenë edhe të dyja bashkë? Po, në dietarët e sotëm ka të cilët kufizojnë luftën në Islam vetëm në aspektin mbrojtës. Kurse nëse hidhemi në historinë e Islamit, do shohim që ka pasur diskutime këtë dhe çështja shumë më e nuancuar se sa thjesht luftë mbrojtëse. Sigurisht që luftë mbrojtëse nuk ka asnjë lloj diskutimi me këtë çështje. Kurse për luftën sulmuese aty shpeshherë bën lufta preventive në kuptimin që ti nuk do të presësh derisa armiku të vikë shtëpia jote. Për më tepër synimin islam nuk është që ti ta sulmosh tjetrin për t'ia pushtuar tokën atij, për të marrë pasuritë atij apo ku diun për ta dhunuar dhe për masakruar atij. Jo. Muslimanët e parë, arabët që ishin arabë faktikisht, ata ishin pak, nuk mund të sundonin me miliona njerëz të cilët ata kishin sundim. Qëllimi ishte të thyeshin barrierat, apo siç e ndërtoi Lemat, e pengimit të davetit. Pra në vendet ku daveti apo thirrja islame hynte pa pengesë, nuk ishte fare e nevojshme të përdori, po themi ne, forca armëve. Aty ku pengohej, aty luftoj. Për më tepër që ka një procedurë mjaft të mirënjohur në Islam që ti nuk hysh drejt për drejt në luftë me armikun, me hasmin, po fillimisht fillon po themi ne traktivat e paqes me të, i kërkon atij që të tërhiqet, pranoj atë pa luftë apo të bëhet musliman, nëse nuk pranon atëherë me fjalë ti pranon të jetë në shtetit islam duke paguar po themi ne edhe
detyrimet që kanë ndaj shtetit, dhe në fund fare ngelet lufta kur si është diçka po themin e pashmangshme dhe kur ka agresion. Pra kur ka shkëmbim lufte, por jo se kjo është zgjidhja primare. Kështu që në Islam janë të dyja këto koncepte, pavarësisht po themin nuancave që kanë dietarët në interpretimin, a ka vetëm luftë mbrojtëse apo ka edhe luftë sulmuese. Ka dhe një dilemë, Gjusi, dhe ti e din fort mirë këtë, sepse shpesh herë ne përdorin njerëz të cilët kanë akses media. Edhe flasin sa herë duan, kur duan, si të duan. Dhe e përdorin shpesh herë në mënyrë cinike dhe të keq interpretuar hadithin e urdhëruar të luftoj njerëzit derisa të thonë la ilaha illallah, duke mos e parë fare kontekstin në të cilin është thënë ky hadith, pra duke mos e ditur fare që ky hadith nuk është thënë që o burra, shkoni ju vrisni njerëzit, ndërkohë që ky hadith është thënë për ata njerëz të cilët janë llogore. Pra ti lufto me atë që është armiku yt, por në momentin që thot la ilaha illallah, por më tepër hadithi nuk thot vritini, luftojnë. Dhe lufta ka për qëllim thyrjen e forcës së agresionit të kundërshtarit dhe nuk ka për qëllim eliminimin fizik të kundërshtarit. I vetmi argument që mund të jetë problematik është pikërisht ajeti i cilin e përmendëm, ajeti i shpatës që ndryshe, sepse aty thot vriteni, nuk thot luftoni. Mi pa është edhe një herë në kontekst lufte. Çdo ajet apo çdo hadith tjetër thot ka lidhje me luftën. Dhe lufta nuk thot nuk edhe pse ka kitale ka të bëjë pikërisht me luftën me armë, jo detyrimisht ka të bëjë me shfarosjen dhe eliminimin e kundërshtarit, sepse lufta sigurisht që ka këtë lloj pasoje, ka lloj pasoje. Po kemi të bëjmë pikërisht me këtë qëllim, pra jo drejt për drejt për ta vrarë kundërshtarin, po për ta thyer atë. Në momentin që kundërshtari thyhet, për shembull Allahu thotë në Kur'an, nëse ato janë nga paqja, edhe ti janë nga paqja. Fatawakkal ala Allah. Dhe e pason ai dhe thot dhe ti mbështetuj Allahut. Pse e thot Allahu që të mbështetuj Allahut? Do thotë që në momentin që ata kërkojnë paqe, edhe ti mbështet Allahut, leri Allahut në dorë. Madje në Islam ka norma të tilla siç ka ardhur profeti alayhis salam, që nëse ti je në marrëveshje me palën kundërshtar, armë pushim, ke vënë 3 ditë pushim, 5 ditë pushim, 10 ditë, 1 vit, 10 vjet, ti je i detyruar ta zbatosh pushimin deri në fund. Vetëm nëse nuk ka vënë afat, okay, është të gjë. Sepse konsiderohesh si mëkatar, si gjinofqar, nëse ti e thyen marrëveshjen. Madje ka një hadith. Pra e thyen ti marrëveshjen para se ta thyej ai. Muawiya ibn Abi Sufjani, meqense ishte i pari i Shamit, po. Edhe kur bënte marrëveshjen përgjithsisht me romakët, me garnizonet romake, edhe kur vinte momenti i fundit, pra i marrëveshjes, ai shkonte, mobilizonte ushtrinë dhe e çonte në kufi, në mënyrë që të shikonte se edhe i vjen një nga shokët e pejgamberit Muhammed alayhis salam dhe i thot pikërisht këtë. Pra që armikun, edhe pse në luftë është ajo intriga, është lufta i ka të gjitha. Strategjia, hilja, mashtrimi. Megjithatë ai Muawiya radhiyallahu anhu i tërhoqi vretin që kjo nuk është rruga e duhur, nuk është rruga e profetit kjo. Pra që ti kapësh në befasi, pra duhet të qëndrosh me ta derisa ata qëndrojnë, i përmbahen marrëveshjes së paktit. Shpesh herë bëjnë krahasim njerëzit midis islamit, krishterimit, jehudizmit, dhe mendoj që për ta bërë panoramën sa më të qartë, le ta bëjmë edhe ne një lloj krahasimi. Kështu që pyetja vetvetiu mund të themi që kur lexojmë ne dhjatën e vjetër ose Biblën përgjithësi, a gjejmë një etik të mëshirës ndaj armikut apo një etik të luftës së ashpër? Spari ne duhet të themi që besimi jon ndaj ehli kitabit apo në lidhje me atë çka ata zotrojnë sot duart e tyre është që ne në origjinë besojmë që Bibla, ato që quhen Bibla, apo që ndahet në dhjetën e vjetër apo në dhjetën e re, ky është faktikisht emërtim ndarje të krishterë, sepse hebrejt apo judejt apo që futut ata që janë të krishterë që në dhjetën e vjetër quhen Tenach.
Tenach. Tenach, kurse Torati është ato librat e parë. Ne besojmë se ato origjinën e kanë nga Zoti. Por ne besojmë gjithashtu se ato nuk janë ruajtur në mënyrën formën e tyre origjinale. Nuk janë ruajtur origjinale. Janë modifikuar, janë ndryshuar me kalimin e kohës. Kanë humbur origjinalitetin e tyre. Megjithatë kjo është çështje tjetër që nuk është për të diskutuar këtu. Por nëse marrim ato që kanë aktuale, do të shohim që në 10-ën e vjetër apo në ato që në Biblën hebraike apo judaike, jo se nuk ekziston mëshira, ka momente mëshira, ka sjellje të mëshirshme, ka dhe urdhërime për mëshirë, po ka një lloj tensioni në mes këtyre urdhësave për mëshirë dhe faktit që ka për shembull në ligjin e përtërir apo ke Samuelit dhe këto urdhër jo vetëm për dhunë, edhe për luftë, por për shfarosje. Për atë që është genocid. Shiko, në 10-ën e vjetër, shumë ke ligji përtërir ose që një vetë ndryshim se Deuteronomi kapitulli i 20, kemi urdhëresa që jepen Mojsiut, sigurisht duke referuar Biblës, pa u futur ka ajo që besojmë ne. Pra Mojsiut Biblës, si të jemi të sakta, kupton. Ka urdhra specifik se si duhet sillet me armiqt e largët dhe me armiqt e afërt. Armiqt e largët janë ata të cilët i përkasin fiseve dhe popujve të cilët janë larg. Dhe për këta Zoti i Biblës, kështu do të shprehem me felicitimin eksakt, i thot që ju hyni në marrëveshje, pra i ftoni ata që nëse ata pranojnë marrëveshjen, pra paqen, kur hynë në luftë, atëherë gjithë ata që janë në atë vend do të kthehen qytetarë të tuaj, pra në shtetin tuaj, por edhe shërbëtorë tuaj. Farë një lloj skllavërie. Po janë paqe. Kurse për vendet të cilët janë të afërt, të cilët presupozohet që Zoti ja dha izraelitëve, të cilët emigruan apo do emigronin nga Egjipti për në Sham, pra në Palestinë, siç ishin tokat e Kenaanit. Kanaanit, aftë të gjitha ato fisat të kohë, kemi urdhresa për shfarosje. Ku urdhri është i tillë që duhet të vriten gjithë. Popullin e Amalekut. Amaleku është njëri prej tyre. Dhe duhet kemi të vrasje të tyre në mënyrë gjenocidale. Pra vrasje të grave, të fëmijëve. Madje ka një specifik, një shprehje, një urdhër ku të vriten edhe kafshët. Edhe kafshët. Kurse për shembull se më shpëtoi radhën e parë, nëse ata që janë të largët nuk pranojnë, hynë në luftë me hebrejt, ata dhe aty arrin ti mundësh të thuhet në 10-ën e vjetër, në ligjin e përtërir, burrat e tyre vriten, të gjithë, ndërsa gratë dhe fëmijët kthehen në sklever, pra në pronë. Kurse në rastin e atyre që jetojnë në tokën e Kanaanit dhe presupozohet që është toka që Zoti ja dha izraelitëve, aty ka shfarosje. Madje kemi një pasazh ku Sauli, profeti Saul që pretendohet aty, thuhet që masi dërgoi Samueli ishte mbreti. Dhe kur ai hyri në tokën e këtyre kundërshtarëve, i vrau, i preu të gjithë, jo të gjithë, po la disa. Dhe aty thuhet që Zoti kritikoi pikërisht sepse nuk e zbatoi urdhën e tij të plot. Amaleku, me që përdorën Amaleku, është rëndësishme të përdoret Amaleku. Amaleku është sipas Biblës është pasardhës i Ibrahimit. Po. Ai rrjedh sipas Biblës. Ibrahimi alayhis salam, apo Abrahami biblik kishte dy djem, Ismailin edhe Ishaku. Ka pasur të tjerë, po flasim për këto dy. Dhe nga Ishaku kishte dy djem. Kishte Jakubin, që quhet Israil, edhe Esau. Nga Esau rrjedh Amaleku. Do të thotë që brenda ishin kushëri me ta. Po, djem gjallë. Ishin djem kushëri. Mirë, po kur ata u futën në Palestinë, pati kundërshtim edhe luftë prej tyre. Me fjalë nga këta që quhen Amaleku. Dhe kështu që urdhri erdhi specifik që ata të shfarosin tërësisht me rrënjën dhe mallkë, të zhdukshit. Dhe me kalimin e kohës Amaleku u kthye se një lloj simboli i armikut të Zotit. Si armiku i popullit të Zotit.
që duhet të zhduket dhe të shfarosej. Dhe ky lloj simboli është shruajtur edhe sot e kësaj dite. Për shembull, ne gjejmë tek ato prononcimet e Netanyahut. Jo vetëm Netanyahu, po edhe të tjerë. Për shembull, populli i Gazës janë quajtur si Amalek. Në kuptimin simbolik të fjalës. Pra këta janë armiq, është demonizuar ky armik, është dehumanizuar. Me fjalë është parë si armik i Zotit, si armik i popullit të Zotit, por kështu për shembull edhe Irani është quajtur Amalek. Pra gjithmonë shpeshherë kundërshtarët shumë të egër të tyre nëse ata duan ta ekstremizojnë dhe ta demonizojnë apo ta dehumanizojnë kundërshtarin dhe armikun e tyre, e quajnë Amalek. Kam përshtypjen që janë shtuar Amalekët e Izraelit, Gaza, Libani. Amaleku është thjesht simbolik. Tani ndoshta edhe Siria. Edhe pse kjo është e çuditshme, ka një lloj tensioni mes judaizmit rabinik që është trashëguar në shekuj, i cili e ka zbutur, po themi, në këtë lloj legjislacioni teoretik, dhe realitetit që përkon me Izraelin e sotëm, apo me shtetin sionist të sotëm, i cili është vërtet një shtet agresor dhe gjenocidal, i cili përdor edhe retorikën fetare dhe për ligjen fetare për të bërë masakra apo për gjenocid. Hoç, nëse vrem duke dalë pak nga dhjata e vjetër, nëse shohim dhjatën e re, ka më tepër pasazhe, tekste që flasin për mëshirën. Vetëm se pyetja vetvetiu bëhet si shkuan të krishterët nga duaja e armikun në luftën e drejtë, pastaj në kryqëzatat, të cilat tashmë dihen se çfarë bësh edhe vetë brenda Evropës se çfarë është bërë. Kjo është kontrasti, tensioni dhe habia, me fjalë e çuditshme, sepse ashtu që edhe Zoti na thot në Kur'an, që thot njerëzit më të egër apo më të ashpër ndaj besimtarëve do të jenë ata të cilët janë idhujtar, thot, apo të cilët janë jehud, thot. Po do të gjeni njerëzit më të butë, thot, edhe më të mëshirshëm, thot, ata të cilët thonë vetes janë krishterë. Do thotë këtë lloj butësie Allahu xhallahu përmend edhe në Kur'an. Pra ne e reformoj. Por më tepër që ti ke në Ungjil, pra në Ungjillin që pretendoj sot, ku i atribuohet Isait apo Krishtit, që thotë keni dëgjuar deri më sot që thotë duhet të afërmin tënd, thotë, dhe urrej armikun tënd. Unë po them që duheni armikun tënd, thotë. Duheni armikun tënd, luteni për të. Pra bëjni mirë atij i cilët ju persekuton ose u përndjek. Apo kemi shprehje të tilla ku Jezusi atribuohet që nëse ju godasin në një faqe, kthejnë faqen tjetër. Po ashtu që kush ngre shpatën, dhe nga shpata do të vdes. Pra ligjërimi i krishter apo ligjërimi ungjillor, është krejt pacifist. Është komplet kundra luftës. Është totalisht kundra luftës. Dhe prandaj dhe në 3 shekujt e parë të krishtërimit, të krishterët nuk kanë luftuar, kanë qenë të masakruar madje, kanë qenë të persekutuar, të vrarë nga perandoria romake, nga kundërshtarët, madje edhe nga jehudët, nga vetë çifutët, që ishin, po themi, në pjesë e rrënjë tyre. Dhe po është e lehtë ti jesh martir i paqshëm në momentin që ti je i dobët. Ndryshimi ndodhi pikërisht në shekullin, mas shekullit të 3, në shekullin e 4, kur krishtërimi u kthye me konvertimin e Konstantinit, u kthye në të krishterë, u kthye në fenë e perandorisë romake. Dhe këtu lindi dilema mes faktit që ti je fe e shtetit dhe ti u kthyeve erdhën në pozitën e forcës e të shtetit, i cili është detyruar të përdorë dhunë, në momentin ku ti nuk ishe i tillë. Kështu që këtu filloi të ndryshoj qasja. Që ndryshuan edhe nga mësimet biblike. Dhe kjo tregon në një farë mënyrë që krishtërimi nuk ishte feja e fundit e njerëzimit. Sepse ata u deshën që ta adoptojnë një lloj teologjie tjetër, që qoftë edhe për të përshtatur realitetin e ri, por edhe për të interpretuar tekstet e Ungjillit të Krishtit. Dhe në shekullin e 5 kemi një nga shenjtorët e Kishës Katolike që njihet si Shën Agustini, me Hiposa, kupton. Dhe ky foli për luftën e drejtë. Lufta në vetvete dhuna tha është neutrale, thotë. Nuk është as e mirë, as e keqe, por varet nga qëllimi, nga niyeti.
kemi luftë të drejtë dhe luftë pa drejtë. Dhe përveç kësaj ai interpretoi se po mirë, tha çfarë bëjmë me tekstet biblike që thot duaj armikun dhe ti tash ti kemi luftë të drejtë, kjo s'ka sens, apo ai që ngre shpatën nga shpata do të vdes, ose siç tha Pilati Jezusit që tha nëse mbretëria ime do të ishte kësaj bote, ndjekësit e saj do të luftoni thot. Pra ne nuk ftojmë dhe ne ulim shpatat. Madje ka qenë ata konsideroshin si ndaluar haram të futesh në ushtri apo të luftoje deri paktën 3 shekujt e parë. Si ndodhi kjo? Ai tha filloi të bëj një lloj interpretim të tillë, tha që falja është personale. Pra kjo është individuale, shteti ka të tjera personale. Kurse shteti ka të tjera rregull. Thotë është një lloj si puna e shpatës në dorën e ushtarit. Me fjalë ti je shpat në këtë rast në dorën e Zotit, dhe ti nuk e faj, pra ti je një mjet vegël që nuk e ndërgjegje. Po kjo është interpretim faktikisht, po të shikosh i sforcuar, po në këtë mënyrë ata i kanë dhënë një lloj shpjegimi. Megjithatë duhet të thënë që për të qenë të drejtë se sigurisht që fakti që krishterimi u kthye në fe shtetërore, shteti gjithmonë për shkak të institucioneve dhe forcave të tij dominon mbi pjesën tjetër. Por gjithmonë në krishterim ka pasur edhe rryma, siç ka dhe sot apo edhe lëvizje dhe bindje të cilët janë më strikt në drejtim dhe janë pacifist, po themi ne, në ekstrem. Në ekstrem, po. Pacifist siç parashikon, po themi ne, Ungjilli në ky aspekt. Kështu që ekziston ky tension mes krishterimit apo mësimeve ungjillore dhe atyre që historia imponoi krishterimit. Më pas. Meqense jemi po tek të krishterët. Ne dimë që krishterët kishin asnjë lloj hapësire në Amerikë. Qoftë atë perëndimore, qoftë atë jugore, por si u përdor ideja e misionit hynor për kolonizimin e fillimisht të Amerikës? Ajo që ka ndodhur, apo që përmendin historianët, është se qytetërimi perëndimor Këtë parasysh që në momentin që krishtërimi u kthye në një fe shtetërore, doktrina e krishterë e shikonte tjetrin si problem. Pra nuk kishte një doktrinë të bashkëjetesës fetare me dikë tjetër. Sigurisht që nuk do thotë që ai ta lemenonte atë, pra kishte edhe pse nuk në krishtërim nuk ka ligje specifike se si trajtohet tjetri që janë më të pranë edhe perëndimi të shikosh nuk ka qenë shumë homogjen. Nuk ka pas si në botën islame që ka pas vazhdimisht edhe sot e kësaj dite që ruhen po themi ne komunitete fetare të tjera, jo islame, ndërkohë krishtërimi nuk ka pasur. Ka pasur një luftë të brendshme ndaj atyre të cilët ata i konsiderojnë si heretik, pra kishat e tjera, për shembull, protestantët kanë qenë më shumë të njohur, por edhe të tjerë që kanë qenë brenda kishës. Edhe pse po ta shikosh me imtësi dhe me detaj ishin më pranë krishtërimit të vërtet. Ishin të krishterë. Kështu që kanë qenë më homogjen. Dhe ata aplikuan, siç përmendet në histori, atë që quhet doktrina e zbulimit, që njihet ndryshe me fjalën nga Kisha Katolike, apo ata të quhen bulat papale. Çfarë është doktrina e zbulimit? Doktrina e zbulimit ishte aty që nëse ti këto zbulimi tokave të reja, tash ato zbulimi ishin për këta faktikisht, ato nuk është se zbuluan me fjalë diçka, ato aty ishin e kupton. Dhe simbas konceptit ishte tillë që papa ishte zëdhënësi apo mëkëmësi i Krishtit, në Krishtit në tokë. Dhe ai kishte dhënë duke qenë se Krishti presupozohet si Zoti apo biri i Zotit, ai kishte pushtetin mbi botën dhe pronësinë mbi të. Atëherë dhe këtë ja kishte derivuar papës, dhe papa jo jepte këtë të drejtë mbretërve të krishterë. Por shumë në këtë rast e kanë përdorur spanjollët për ato mësimet e tyre në kontinentin amerikan. Dhe sigurisht edhe këtu futet edhe doktrina e zbulimit, që në momentin që ti zbulon një tokë, që cila nuk është e krishterë dhe banorët e saj, ata nuk kanë të drejtë mbi pronësinë. Sigurisht kishin një lloj procedure ku ata i lexonin atyre tokë premtuar, lexonin atyre ato shkrimet papale dhe ata i kuptonin se nuk ka rëndësi, ata ose do të konvertoheshin në dhunë, ose do të dëboheshin, ose edhe mund të azjesoheshin, ose do të ktheheshin në skllëvër, sepse ata ishin qenie nënhumane.
Pra ke një dehumanizim. Sigurisht ka pas edhe zëra brenda kishës që e kanë dënuar këtë, sidomos më kohë të mëvoshme kur po themin e kanë kërkuar falje, por kjo ka qenë ajo që ka mizotruar në atë kohë. Ke kisha katolike, kurse tek protestantët ka qenë edhe ke katolikët, por ke protestantët ka qenë më theksuar aspekti që duke qenë se ata nuk kishin autoritetin e papës, nuk e njihnin autoritetin e papës, ata e merrin autoritetin direkt nga Bibla. Nga Bibla. Ata kanë përdorur retorikën dhe simbolikën e dhjatës së vjetër, duke e parë veten si populli i Zotit. I zgjedhur dhe ashtu siç ishin izraelitët. Ashtu siç ishin izraelitët, të cilët shkuan në Palestinë, ashtu dhe këta konsideronin veten pra Izraeli i ri. Pra ne po të shikosh amerikanët kanë në historinë amerikane e kanë të tillë këtë gjë. Dhe ata e konsideronin veten si në një të gjë sikur bëri Mojsiu, që zhvendosi popullin e po themin izraelit apo hebrej nga Egjipti në Palestinë, ashtu e shikoshin dhe ata Amerikën. Dhe për këtë arsye ata shpeshherë bëjnë krahasim me librin e Joshuas ose Jozeut. Parantez, Joshua do të përkthehet Jezusi, pra. E njëjti emër, Joshua, në fjalë. Dhe nëse ti lexon librin e Joshuas apo Jozeut, do të shohësh aty genocid. Në fjalë genocid i pastër. Kështu që këta kishin një lloj motivimi edhe nga ky aspekt biblik. Sigurisht që jo gjithmonë kjo praktikë është zbatuar, sepse ka pas edhe njerëz mëshirshëm, ka pas edhe njerëz po themin e tolerant, por kjo ka qenë ajo shpeshherë dominantja. Dhe prandaj po të shikosh Amerikën, ata popullsia indigjene shkoi drejt zhdukjes. Sigurisht edhe për arsye si këta thonë për hapjes epidemive dhe sëmundjeve të cilat erdhën nga Europa, por edhe për shkak të vrasjes të tyre, sepse duke qenë se ata nuk kishin teknologjinë zhdukjes së tyre. Duhet thënë që epidemia nuk bën dot dallime midis të bardhit edhe të ziut, të indianit edhe ka të bëjë me faktin që disa sëmundje që i kishin europianët mund të kishin krijuar imunitet, ta nuk i njihshin si sëmundje, pra njihet ky aspekt nga ky aspekt. Pra ti mund të rezistosh asaj, pa ai nuk reziston dot sepse nuk e njeh atë lloj trupi i tij nuk është i imunizuar nga ky sëmundje. Por ka pasur vërtet genocid atje. Genocid dhe duke pastaj kolonializmi e interpretoi këtë edhe si civilizim. Pra në momenti kur filloi kalimi nga aspekti fetar, pra transformimi nga aspekti fetar në aspektin laik, u pa kjo si ne jemi shoqëri që më zhvilluar, më civilizuar, pastaj racizmi i bardhë, ata nuk ishin njerëz me ngjyrë të bardhë. Kështu që ne kemi një mision civilizues. Nëse deri dje ishim të krishterë apo jemi edhe sot eksa ditë, misioni ynë ishte për të përhapur për të krishterimin. Tani vazhdon me emra të tjerë, po themi për ta civilizuar këta që janë njerëz të përpambetur, njerëz barbar dhe për t'i kthyer ata në çështje. Po ky ishte shpeshherë retorik që nuk përkonte me realitetin ose një lloj justifikimi. Edhe sigurisht që ka pas zëra kundra edhe kundër vat edhe një lloj pendese më pasme kur pa që kjo ishte vërtet e dhunshme, por ajo që ka dominuar ka qenë pikërisht ana ekstreme në fjalë në këtë drejtim. Dhe për të rikthyer edhe njerëz është rëndësishme sepse një fe e cila që në fillimet e veta lind si një lloj ndreqje, si një lloj përmirësimi e judaizmit, edhe një zbutje e judaizmit. Unë jam dërguar për delën e humbur të Izraelit, siç citohet edhe në Ungjil, dhe nuk erdhi për të krijuar një legislacion të ri apo për të krijuar diçka komplet ndryshme. Po krishterimi u kthye në tillë në momentin që u hypi në pushtet për shkak të një lloj aksidenti, me fjalë. Dhe ata u gjendën para të papritura. Do të thotë që kjo fe nuk ishte përgatitur për një situacion komplet si në rast paqe, si në rast lufte, si sillte me njerëzit. Kështu që çfarë bëri? U soll në terren, po themi shumica e tyre, siç gjetën, të ndikuar nga kulturat që gjetën për qark. Me dallim me Islamin, i cili që në fillimet e tij, qoftë në periudhën Mekase, qoftë në periudhën Medinase, u krijoi një legjislacion i plot për çdo lloj situate dhe çdo lloj rrethana me cilën përballet njerëzimi. Dhe ky është një argument tjetër që pse Islami është feja përfundimtare, sepse i mbyll të gjitha aspektet, i rregullon të gjitha aspektet e njerëzimit në çfarëdo lloj situate. Paktën në këtë botë, në botën tjetër pastaj. Të flasësh për mëshirën dhe luftën, normalisht nuk del një mision i vetëm. Shpresojmë që të jemi sërish bashk, jo larg, po
afër. Të falenderoj pamas për zhvillimin e kësaj bisede të këndshme. Jemi përpjekur në maksimumin ton për trajtuar çështjet që kanë të bëjnë me mëshirën, se si Islami e koncepton mëshirën në paqen, luftë, kur je i dobët dhe kur je i pushtetshëm. Dhe për ta mbyllur, nëse Islami do ishte aq gjakatar dhe me shpatën që kullon gjak, sot nuk do të kishte, edhe bandija dhe në trojet tona, nuk do të kishte kisha më të vjetra si xhamit dhe nuk do të kishte të krishterë apo persona, njerëz të feve të tjera në mesin e muslimanëve. Madje historia ka treguar që muslimanët janë treguar aq të kujdesshëm dhe aq të mëshirshëm ndash me të krishterët, ndash me hebrejt, edhe kur kanë patur mundësi për hakmarrje. Megjithatë, këto janë çështje të historisë, të cilat i lexon një njerëz që është shumë i ftohtë, që nuk është i ndikuar emocionalisht. Nëse më lejon me fjalë që edhe pse ndoshta jemi nga fundi, është e rëndësishme të ta lidhim edhe me kontekstin ton si shqiptar. Ka një shprehje që më ka bërë përshtypje hoxhës nderuar që bë për Ahmet Ali Koçës. Allahu më shëroft. Ali Koça në kujtimet e tij tek libri 7 ëndrat e Shqipërisë i thotë ti bashkëbisedim me një nga ata autoritetet osmani, thotë që aty ku hyn kryqi nuk del, aty ku hyn gjysmëhëna del. Po. Çfarë kishte për qëllim këtë? Kishte qëllim pikërisht atë çka kishte ndodhur me historinë e botës njëftë. Pra, muslimanët vajtën Në Andaluzi, në Spanjë, erdhën në Ballkan. Dhe kur këto vende nuk u sunduan më nga muslimanët, u shbën, paktën Andaluzia u shbë së qeni fare islame. Sepse pjesa më e madhe, po sigurisht nuk ishin arabë, ishin vendas. Dhe Rinconquista që njihet në historinë, pasi arabët u larguan apo u zhbë pushteti i arabëve dhe muslimanëve, ata u vënë para një situate të tillë që ose do të ktheheshin në katolik, ose do të vriteshin, ose do të largoheshin. Dhe në krye të, po themi, në një periudhë kohore të disa viteve, nuk pati më musliman. Madje edhe inkuzicioni krishter katolik ka qenë më i ashpër pikërisht në Spanjë, pikërisht për shkak të atyre të cilët ta pretendonin që janë konvertuar, nuk janë konvertuar të sinqert. Nuk janë konvertuar të sinqert. Thjesht figurativisht. Dhe kjo nuk ishte bërë vetëm muslimanët, por kishte bërë edhe me hebrejt, po edhe me ata të cilët nuk i përkesin, po themi, në kishës katolike, pra ishin të krishterë të tjerë. E njëjta gjë pak a shumë ndodhi edhe në luftat ballkanike. Perandoria osmane ka një libër interesant, ja këshilloj që ta lexoni, Vdekje dhe dëbim. Justin McCarthy është një historian demograf amerikan, katolik, i cili është marrë me studim perandorisë osmane dhe thotë që gjatë luftave ballkanike janë vrarë gati 20 milion osman. Shtetas osman. Osman ku përfshihen shtetas osman, që përfshihen të gjitha kombësit. Po. Shqiptar, turq, çerkez, rumun, bullgar, serb, grek. Përfshi atëherë Osman Muhamedan përfshihen gjithë muslimanët. Pra, si Osmani ishin edhe të krishterët, pra ishte në shtetësi, si më themi sot në europian. Dhe janë vrarë, janë masakruar, pra është bërë një genocid ndaj muslimanëve osman, pavarësisht kombësit që ishin. Mes tyre edhe shqiptarët. Siç kemi rastin në Çamëri për shembull Napoleon Zervas se këto që janë bërë masakra ndaj çamëve musliman. Jo ndaj çamëve të cilët kishin një musliman. Ne na quani Muhamedan njësoj si turqit. Identifikonin kombin me. Dhe pra ndërkohë që muslimanët ku kanë hyrë nuk kanë bërë të tilla represalie. Pavarësisht se mund të ketë pasur situata edhe lufta, kupton se njerëz jemi, kupton ti, nuk kanë bërë të tillë situata. Çfarë ka ndodhur në momentin për shembull kur kryeqtarët hynë në Jeruzalem? Vetë historianët e krishterë thotë janë masakruar, thotë me gra, fëmijë, pleq, muslimanë dhe hebrej. Edhe pse u dha atyre don një siguri që nuk do të preken, nuk do të cënohen. Ngaherë edhe ndoshta është përdor edhe shprehje hiperbelike me fjalë mbriti gjaku deri në gjuhë. Vetëm në thuhet me fjalë sipas të dhënave historike të vetë të krishterëve, historinë e krishterë që pak vetëm ke mali tempull që thotë ose ke ajo që të Aksaja, do të vrarë rreth 10.000 njerëz, që është numër shumë nath. Po, pra të. Ka dhe shifra edhe më të mëdha se kaq, po më them minimale që shkojnë deri në 70.000, kupton, po themi me fjalë që janë vrarë qytetar pavarësisht fesë si mund të kishin ata që është masakruar. Ndërkohë që Salaudin Ejubi kur e rimori Kucin nuk i trajtoi kryeqtarët në një të mënyrë, por kundrazi
i la që të dalin ata në paqe. Edhe i siguroi që të shkonin deri në Bregdet edhe me flotën. Nuk u son atë. Do thotë që pikërisht kjo shpreh atë që aty ku hyn gjysmëna dhe del. Pra do thotë që ne nuk përdorim dhunën edhe masakrën sepse nuk e kemi parim tonin. Dhe është e rëndësishme është që në momentin që ti nuk e ke pjesën e parimit, edhe në praktik është e minimizuar të ndodhi. Vetëm për shkak që po themi ne gabimi apo për shkak që te kalimi. Kurse ai tjetri i cili nuk e ka në doktrinë, por punë kundërzi e kthen e shëntron luftën dhe e shikon si mision shfarosjen e tjetrit, sigurisht që në praktikë edhe e tepron dhe te kalon. Hoxh Justi, të falenderoj pa mas. Faleminderit Unë vetë u kënaqa nga kjo bisedë. Shpresoj që të kemi përmbushur disa si thua kërkesa edhe boshllëqe që janë tek shikuesi dhe ata të cilët kanë patur paqartësi për çështjet që ne i kemi trajtuar. E lut Zotin që piqemi sërish. Nuk më ngelet gjë tjetër vetëm se t'ju përshëndes me përshëndetjen islame. Selam aleikum rahmetullahi barakatuh. Rishihemi së bashku përsëri inshallah dhe deri atëherë qofshin në ruajtjen dhe kujdesin e Allahut.